Rreth orës 12:10 minuta në sektorin për punë të brendshme Tetov është denoncuar se vetura e tipit Peugeot 307 me targa të Tetovës, e drejtuar nga 45 vjeçari me iniciale BJ nga fshati Rogaqev, nga shkaqjet deri tani të panjohura, ka humbur kontrollin dhe ka devijuar nga rruga dhe është përplasur në një dru. Vozitësi i lënduar, i cili ka qenë vetë në veturë, është dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës për dhënien e ndihmës mjekësore dhe përcaktimin e karakterit të lëndimeve. Një ekip i sektorit për punë të brendshme Tetov ka kryer inspektimet komplete në vendin e aksidentit. Gjatë aktiviteteve të djeshme kontrolluese në rajonin që mbulon sektori për punë të brendshme Tetov, janë zbuluar 7 persona, të cilët kanë drejtuar veturë pa patent shoferi. 3 vetura në Tetov është konstatuar se kanë pasur regjistrim të skaduar, kurse 5 vetura në Gostivare kanë tejkaluar shpejtësinë e lejuar maksimale. Këto dhe shkelje tjera janë sankcionuar me 17 fletë pagesa për kundërvajtje, 18 fletë pagesa të detyrueshme për kundërvajtje dhe 5 vërejtje me shkrim.